Pushimet verore janë periudha më e preferuar e ajdutëve të banesave. Largimi me pushime drejt plazheve vendese apo të huaja detyron qytetarët të kyçin shtëpitë e tyre dhe t'i lënë në mëshirë të fatit. Në policinë e Tiranës është rritur numri i denoncive me përvjedhje, që këtë vit është më i lartë se një vit më parë, por megjithatë blut e kryeqytetit thonë se situata nuk është alarmante. Nisur nga ky fakt, Lorenz Shehu, shefi i sektorit të rendit dhe sigurisë publike në drejtorinë e Tiranës, u bën apel qytetarëve të jenë më të kujdesshëm e më bashkëpunues me forcat e rendit. Janë evidentuar raste të vjedhjes banesave, ka evidentime të tilla, nuk mund të themi se është fenomen shqetësues, por nëpërmjet masave, shërbimet e policisë, është rrit prezenca e shërbimeve të policisë në mënyrë të veçantë në zonat bregdetare, kryesisht në zonën e Golemit, zonën e komplet bregdetin e Kavajës. Do t'i luteshim qytetarëve të bashkëpunojnë sa më tepër me policinë. E njoftimit e salla operative të 129 ka pasur ndërhyrjen e shërbimeve të menjëhershme të policisë dhe është bërë mundur kapja autorëve në flagrancë. Shehu flet edhe për aksionin që drejtoria e policisë Tiranë ka ndërmarrë për zhurmat dhe ndotjen akustike, ku task forca e ngritur ka gjobitur apo edhe mbyllur biznese, të cilët me muzikën e lartë shqetësojnë qytetarët. Ka pasur raste të pezullimit të aktivitetit për subjektet që kanë aktivitet dhe gjenerojnë zhurma. Njëkohësisht ka pasur edhe bllokim aktiviteti. Po kështu janë filluar procedime penale në bazën 274 për prishje të rendit dhe qetësisë publike. Aksionet janë shtrirë në të gjitha zonat e kryeqytetit, por edhe në zonën bregdetare të Kavajës, ku janë vendosur edhe orare rigoroze se ku lejohet muzika dhe në çmas, në mënyrë që qytetarët të pushojnë të qetë.